Teuta mori 3 pikë shumë të rëndësishme në Durrës për ballë Kastriotit në objektivin për të siguruar një bilet europiane. Protagonisti i ndeshjes ishte mesfushori Ledio Beqa, i cili shnoi golin e vetëm të ndeshjes që pati vlerën e 3 pikëve. Për të folur pikërisht për këtë ndeshje do të zhvillojmë një intervistë me protagonistin e bregdetarëve Ledio Beqa. Ledio, përshëndetje. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Urime për golin, urime për fitoren, një sukses i rëndësishëm për Teutën në këtë moment krucial të kampionatit. Sa të kënaqur jeni për këtë performancë? Faleminderit. Normalisht ishte një ndeshje shumë e vështirë ndaj Kastriotit, por ndërsa kanë 3 pikët që tani shohim përpara. Duke parë edhe sezonin, Ledio, kë ka qenë një kampionat i trazuar për Teutën, e nisi keq fillimin e kampionatit, por pas ndryshimeve në pankin me ardhin e trajnerit Martini, ndryshoi marsh dhe tani, pas i siguroi objektivin bjetes shen nga Europa. Qëfar ka ndodhur brënda e një sezoni? Shumë zhvillime, shumë peripeci, por tani jeni në garë për Europën dhe shumë afer. Normalisht, fillim sezonit nuk e nisëm mirë, pastaj me ndryshimin që bëri presidenti që erdhi profesor Martini. Sigur, profesor Martini i dha një frym tjetër grupit, edhe vazhdojmë të ecim përpara. Tani, kampionati është shumë i vështirë, asnjë ndeshje s'është lehtë, kështu që kemi pas disa ndeshje edhe pat që kemi marrë 3 pikë dhe kemi vazhduar përpara. Gjatë këtij sezoni ju keni pasur ndeshje të vështira, ndeshje të dobta ku keni luajtur keq, por edhe ndeshje ku nuk keni pasur fatin me vete. Megjithatë, në dy takimet e fundit janë 6 pikë në lojë, Vllaznia është 1 pikë para jush, jeni 1 pikë sipër Laçit. Duket sigurisht një garë shumë e fortë për të shkuar në Europë për të marrë vendin e katërt. Si e shikoni këtë garë në dy takimet e mbetura? Çfarë duhet bëjë Teuta? Është një garë shumë e vështirë. Vllaznia, Laçi janë shumë ekipe të mira, po ashtu edhe ne, që jemi më mirë se këto. Çfarë do të bëjë Teuta? Teuta do të marrë 6 pikë në këtë ndeshje dhe pastaj shpresojmë barazim Vllaznia me Laçin edhe edhe të marrim 6 pikë edhe jemi okay. Kjo do ishte fantastike, pa diskutim, po duke parë edhe sezonin tuaj, çfarë do të ndodhte me pjesëmarrjen në Europë, do konsideroje si jashtëzakonshme? Normalisht ishim në vend 10, edhe tani po dalim vend 4, normalisht është një gjë shumë e mirë për ne, për gjithë futbollistët, sepse shumica jemi të ri. Të luash në Europë nuk se përjeton gjithë futbollistët të luajnë në Europë. Absolutisht, është një ndjesie veçantë dhe për më tepër edhe në aspektin financiar për klubit që jep mundësi që të mbushë arkat dhe pse jo në rast shorti dhe të ketë performanca pozitive. Ne gjithmonë synojmë dhe dëshirojmë që ekipet tona të shkojnë sa më larg në Europë. Po në aspektin individual, je i kënaqur me performanca? 31 ndeshje ke luajtur në këtë sezon si titular, shumë për një futbollist 21 vjeç. Them të vërtetën, ndeshjet e para s'kam qenë i kënaqur, ku ishim, ku përshkonim dhe keq si ekipi, po tani jam pak i kënaqur, jo shumë, me veten. Kërkoj akoma më shumë, duhet përmirësoj akoma më shumë, sepse edhe unë kam një ëndër të largohem nga këtu, shpresoj, mendimin e Zotit, ose të jem një ditë pjesë e kombëtare sa, të shëndra ime. Shpresoj që ta realizosh, po dëshiron një aventurë jashtë vendit dhe është normale. Cilin kampionat preferon më tepër, kë shikon më shumë, ku do doje ta shije veten? Them vërtetën, sërse kam ne kampionat preferon, po ja kam lënë Zotin dorë, si ta këtë shkujt a i. Po, me gjitha të duhet punosh edhe shumë, jo i gjithë shka në dorë Zotit. Normal që pos punove, edhe Zotin nuk të shikon. Sa orë stërvitje bën tek Teuta, përveç përgatitjes me grupin edhe individualisht flasë? Po, tek Teuta bëjmë stërvitje mbas dite nga ora 4-5, mëngjes bëj pak izometri edhe vrap, breakdate-it, por ku jemi këto ndeshjet e ngjeshura që janë çdo 3 ditë, në fakt nuk është se dal për stërvitje mëngjes, sepse jemi edhe të ngarkuar edhe të lodhur, po ku janë ndeshjet një herë në javë, dal për stërvitje mëngjes, bëj vrap breakdate-it. Ledio, du të bësh shumë stërvitje, Ledio, sepse me intervista që kam pasur gjatë
puntatave ndryshme në emision. Në fundit ishte që Laka Uzuni gjithashtu Dienora Sportu shpresë se duhet një servitje e jashtëzakonshme që të arrish nivelet më të larta. Çelaka i cili shkoi te Legia e Varshavës nga Tirana në pjesën e parë të sezonit që ndroi me ekipin e dytë dhe thotë ne ikim mëngjes dhe rrim 5-6 orë në klub. Pra, është përgatitja fizike, atletike, teknike, duhet shumë servitje, shumë përgatitje për të shkuar nivele të larta, kështu që duhet përgatitesh për këtë aspekt dhe t'jesh gati që në këtë uta. Po, po, normal, do të fillojë, e kuptoj dhe vetë që do të bëjë akoma më shumë servitje, sepse për të mirën time kam nuk është për shpresoj. Kush të qëndron më pranë momentet vështira, kush të këshillon, cili është ai personi që ti jep edhe një kritik tek familja, nuk e di, një mik, një shok? Tek familja gjithë mbështesin, por babai nuk është i kënaqur asnjëherë me mua, kështu që babain e kam pa kritik. Edhe çunë e gjarit, kushërin, Fabian Veshin, që e përshëndes. Fabio është i lojtar interesant, ka qenë tek Teuta, ka provuar shijen e titullit. Tani është tek Flamurtari dhe synon gjithë në Super League. Ke diskutuar me të, t'jep në i këshil? A im takë më bështet gjithmonë, kanë dimua që i vogël, edhe i them falim dhe e të publikishtë për gjithë ka që ka bërë për mua, është si vla im. Do ishte interesante që t'ju shinim sërish. Kur mos t'u e kur, nuk i dhjetë asirë. Se tek Teuta është bërë kështu si tradit, kemi Lorenzo dhe Emiliano Villën, më parë keni qënë edhe ju atë periudhë, ju dhe Fabio, pra vazhdojnë aty tek Teuta. Ka prodhuar lojtar mjaft mirë Akademia e Bregdetarëve. Po, shpresoj një ditë si dihet asnjë. Ndërkohë, më thënë që dëshiron që të përmirësohesh në aspektin individual. Ku mendon që ke vërtet nevojë për të bërë atë progresin? Po, kam nevojë për pasat vertikale dhe për gjujtjet që të jenë më të forta, më. Nuk e di, ka disa lojtarë që më thonë ke gjujtjen shumë fort. Tani do të kesh raket fare. Nuk na që mos jemi ato gjujtë që bëj, si çdo gjujtë që duhet bëj, duhet të shënoj gol, prandaj s'kam bërë gol nga larg këtë vit, asi gjujtë. Megjithatë kesh shënuar ja dy, po ti kanë anuluar, nuk janë quajtur golet e tu, çfarë ka ndodhur? Po shënova një gol me Tiranë me kokë, po anulluan. Pastaj një kupë me Erzenin, ja qytën ato gol të planit. S'kam pas pak fat me golat këtë vit. Me gjitha të kështë shumë i rëndësishëm dhe erdi në momentin më të rëndësishëm të kampionatit. Kene dedikim special dikoj qënë se goli parë? Dedikimin ja bëjt 2-1 pra vetëmi, Amarit dhe Rajden. Oke, të pyes pak tani në futbolin ndërkombëtar, cili ishe i lojtar që ti e shikon e studion, do të ecësh në abat e ti dhe të inspiron, mund tjetë edhe shqiptar? Tani për momentin pëlqen Tonali, i mirë, që e kam idhull. Tonali? Pa. Dakord, sa i përket edhe dy ndeshjeve të mbetura në kampionat, ti the që ne do të synojmë marrim 6 pikët, me gjitha të, sa i vështirë do tjetë arritja e këti objektivi? Normalisht, Egnati është i për momentit, është shumë e vështirë të marrësh 3 pikët dhe tyre, pa ne do luftem për 3 pikët, që që edhe Partizani është ekipi që mund pretendoj për kampion, normal që janë neshet shumë vështira për ne. Po, si dhjet asjerë. Shpresem dhe tek parazimi me Laçin, me Vazin, që dhe jetë perfekt pasaj. Do doni të kishtë edhe pak fati në anën tua, se kampionati është bërë shumë ngjeshur, është e vështirë të bësh parashikime në këtë moment, sepse gjithë shka del nga parashikimi. Barazon Bylisi, më poshtë e Terzeni, fiton Tirana, Vllaznia mundet në kryeqytet, pra ka pasur një kampionat vërtet shumë interesant. Normal, pak fat për këtë kampionat, se jenë pak fat, këtë ekipet jenë shumë të mirë, nuk është se kanë shumë diferenca. Edhe Kastrioti që era nga këtë rrë, nuk është se ka shumë diferencë me ekipet tjera. Ne jemi pash, 10 ekipet pak a shumë, pak luajnë, përse kanë shumë diferencë. Edjo, të pyes pak edhe sa i përket aspektit tifozve, sa të rëndësishëm i keni kur janë në stadiumin tuaj Nikodovana, sa ju mbështesin, e ndjeni atë plusin kur i keni në stadium?
Normalisht që tifozët e Durrësit duhet të jenë akoma, por edhe këtë vit ka pasur tifoz, nuk është se ka pasur, ka si me vitet e kaluara. Edhe duhet të them që të vinë më shumë stadium, në mbështesin. Mirë, Ledio Beqa, ishte kënaqësi të kemi në Sport Magazine, të uroj shumë suksese në vazhdim me Teutën. Faleminderit, faleminderit.